Nësa erë falemi në fundin e faljes të jemi i madhi Zot. Na jep mirat e kësaj bote, pa fund me që i ke, dhe të mirat e pa fund me të botës tjetër, dhe në rrinë nga zjarë i gjenemit. Se çdo gjë që mund bëjmë që ose shkojmë në gjenem, s'ka vlerë. Që çdo gjë që mund të kaloj kalvar vujtje çdo kushëm që ose shkojmë në gjenet, është i begatu mbarojmë, një fragment sekundi dhe në gjenet del dhe i harron gjitha vujtjet që ke kaluar. Pra, njëriu, kur arrin këtu, bekohet nga i madhi Zot me mirësit pa fund. Kjo është në kontekstin e kuptimit madh. Me gjithë se ka pas provet, kanë vujtë, kanë kalu sprovat mlaj, e kanë ditë, o vla dhe motër, të vega të ofti madhi Zot, që Zot i hudhë pa fund nga mirësit e veta, dhe atjerë ku mendonë së është dita me e zezë e jotja. A da i mos u frikso kur, hes rrugën e drejt, hes me të madhi Zot, njihate, bon vebrat mirë, të abhi madhi Zot nga gjitha anës, si ta duash ti, të e më premtime që ka borë e i.